Assalamu alaikum wa rahmetullah. Miqtë e nderuar, porosia e radhës titullohet Çallma e Bardhë. Ibn Hazmi, një prej dietarëve dhe shkollarëve të njohur të trashëgimisë islame i cili kishte jetuar në Andaluzinë sotshme, e tregon një ngjarje gjatë kohës kur ai kishte jetuar, ku pesë tregtarë kishin një rivalitet dhe një konkurencë shumë të madhe në mes vete. Katër prej tyre vendosin në mënyrë të heshtur, mirë po perfide, të qerojnë hesapet me njërin prej konkurentëve të tyre. Dhe e thurin një plan. Ditën e nesërme, sa po fillon një ditë e re, tregtari i cili ishte i urejtur nga ta katër tregtarë të tjerë, njëri prej tyre e dinte relacionin dhe kohën kur ai vinte, aqe tek qarshia, aqe ku ndodhë ngjarja, i del para dhe në mëngjes e përshëndet, dhe i thot njëri prej tyre, sa bukur po dukesh, në veçanti e paske çallmen shumë të bukur dhe kjo ngjyra e kuqe e çallmës po m'pëlqen. Ai thot, më fal, çallma ime është me ngjyrë të bardhë. Thot, sidoqoftë, kjo çallme e kuqe aq shumë më pëlqeu, s'kam pa ndonjëherë më të bukur. Dhe largohet prej tij. Diku mas një 200 metrave e pret tregtari tjetër. Dhe prapë e përshëndet me ngrohtësi, me respekt, a jeni zgjuar mirë, a keni pushuar, thot po dukesh bukur, që ke veshur me elegancë, thot në veçanti po habitem dhe po kënaqem kur po ta shoh këtë çallme me ngjyrë të kaltërt. Ky nevrikoset thot, a je i verbër, a nuk je duke e pa se çallma ime është e bardhë, dhe për një moment, fillon me shiqu qalmen e ti, thot kjo është e bardhë, thot shiqo, mos u brengos, mirë po me të vërtet, po duke është bukur dhe kur s'kam po ndë njëre qalm, më të bukur se kjo qalma e juaj e kaltërt. Dhe ik, dhe kjo i nevrikosur, nuk po edin se, qëfar po ndodhë me te? Afrohet pranë dyqanit, duke provu me hap derën e dyqanit, e takon edhe tregtari i tretë dhe i thot, mirë me ngjez, kolegi i nderuar, po dukeni bukur, qenë këtë veshur pastërt, dhe me të vërtet, kjo çallma e juaj e verdh, po më habit, sa e bukur dhe sa po shkelqen. Thot, more, a je i shmendur? Unë e kanë çallmen e bardh, qështë me ju, dhe hin me nervoz në dyqan. Diku pas një gjysme ore, vjen tregtari i katërt dhe posa i afrohet dyqanit të tij, i thot, mirë mëngjes dhe puna mbar zotri. Po si të ka moj kolega, jeni mirë? Thot, si ke kalu natën, a ke pushu? Po dukeni bukur, qenë ke veshur me rroba të reja dhe me të vërtet po m'pëlqen kjo çallma e juaj e zezë. Thot, jo, thot nuk është e zezë, është e verdhë. Ky thot e zezë, thot jo, mos është e kaltërt. Dhe ky fillon personi cili kishte çallmën e bardh të nervozohet, fillon ti përplas gjërat e dyqanit dhe ik edhe tregtari i katërt. Thot Ibn Hazmi, i cili e transmeton dhe është dëshmitari i kësaj ngjarje, thot pas një kohë e kam pa këtë njeri të shkret duke u talur fëmit me këtë njeri, ishte qmendur. Cili është mesazhi dhe porosia që ne mund të marim nga kjo ngjarje? Mesazhi është ky, nëse këta katër tregtarë si rrjedhoi e konkurencës dhe rivalitetit kanë arrit me këtë ujdi të tyre, jo mi janë ndryshu ati sjelljet, po kanë arrit të qmendin. Atëherë, mesazhi është ky.
gjitha ta të cilët kanë karakter të quditshëm, apo kanë sjellje dhe natyrë jo korekte, nuk duhet të justifikohen se karakteri dhe sjellja dhe natyra ime është kjo dhe nuk mund të ndryshoj, jo asnjëherë. Edhe karakteri, edhe sjellja, edhe natyra ndryshon. Vetëm kërkohet vullnet, vendosshmëri dhe me lejen e Allahut, edhe ato sjellje jo korrekte dhe ajo natyrë jo e pastër ndryshon me lejen e Allahut fuqiplot. Allahu na ruaj të gjithë neve edhe na përmisoft drejt të mirës.